Ledjana Prenga ditën e sotshme ka publikuar një foto e cila duket që nuk ndodhet në Shqipëri, ajo ka udhëtuar drejt Gjermanisë për të festuar edhe Krishtlindjet me partnerin e saj kosovar, të cilin ende nuk e ka bërë publik për të gjithë fansat e saj, por duket se është mjaft e lumtur dhe po kalon pushime sa më të mbarë dhe të lumtura me familjen e saj. Ndër të tjera, Ledjana Prenga duket shumë emocionuar për festat e fundvitit dhe këtë e ka treguar her pas here në postimet e saj të bëra në profilin e saj në Instagram. Ajo gjithashtu tregohet mjaft e kujdesshme për sa i përket posteve që bën.